Thote baba, bab, më ka thënë, për shembull filani, filanja për filanin, filan, i thosha jo bab, jo, jo, kam ku, kam ku. Gjithë ato propozime që i refuzove ndër vite, një maqedonas ta rrëmbeu zemrën, mendjen dhe ti u dashurove dhe i the po. Tha daja, ke për dalë, tha, se baba, tha, babën ma quajnë Ramazan, tha, nuk ka për të rru 100 vjet. Folëm e pash. Si të tham unë ty, s'më bëhet as me thanë as ku as. Më erdhi një gocë nipi babit. E ka emrin Ilsa. Erdhi aty dhe ajo u taku, pash shumë kështu, shumë e shkathët është. Ne, tha, a cili është djali, tha, që ka ardhur për Florën? Ja drejtun me gisht e tha, moj budallaqe, tha. A po e merr ti, tha, apo ta laj unë Astritin, tha, ta morë. Tha, mua, jo, se një, të të qesh. Kështu të tha.